U ndëshkua për statuse në rjetet sociale, Dylgjeri sfidon Ramën. Ylli Dylgjeri ka folur rreth shkarkimit të tij nga posti drejtori të Agjencisë së Trajtimit të Koncesioneve dhe PPP-ve, duke zbardhur dhe arsyen në ndërmarrjes së një akti të tillë. Sipas Dylgjerit, shkarkimi i tij është bërë vetëm për disa postime që ai ka bërë në rjetet sociale, gjë që sipas tij tregon akuza e ngritur e cënimit të parimit të pansis politike. Jam pushuar nga puna, por nuk më ka pushuar humori. Është një shkresë që më ka ardhur nga Ministria e Financave dhe bëhet fjalë për disa statuse që un kam shkruar në Facebook edhe në një gazetë. Por po të shihni të gjitha kam pasur humorin brenda. Ndërkohë në shkresë më është bërë akuza se kam cënuar parimin e pansis politike duke shfaqur në publik, tha Dylgjeri. Dylgjeri më tej shprehet se pas shkarkimit të tij nga detyra, shihet kryeministri Edi Rama, i cili sipas tij të lë pa bukë. Përfundimisht dhe një herë po ju drejtojmë edhe po ju them që Zoti Rama të lë pa bukë edhe pa Facebook. Atë që di publiku, atë që dini dhe ju, unë nuk kam ndërmend të mbaj qëndrime të mia. Përveç qëndrimeve të humorit, nuk kam ndërmend të mbaj ndonjë qëndrim tjetër ndaj Zotit Rama. Tha ndër të tjera, ylli Dylgjeri.